Momenti pasqyrës së shtypjes së ditës e nisi me gazetën shqiptare, kryeartikulli debitorët e energjisë, rimbursim për ata që paguan në post. Intervista, drejtori i postës shqiptare, do bëjmë korrigjime, fshati problem. Majlind Lazimi do shlyem të gjithë prekurit që dolën debitor. Zbardhet kontrata me SOSHE-s dhe kesh, çmimi për vitin 2015 i pandryshueshëm, detyrim mbulimi pa ndërprerje me energji. Vrau vjerën me vaj të nxehtë në vesh, skuka më sillni tre fëmijë, dua t'i shoh. Intervistë fletë dënuara me 14 vite burg, burri më vrau vllain për hakmarrje. Një titull i shoqëruar dhe me foto në faqen e parë të gazetës shqiptare. Flet Meri Kumbe, po zhduken traditat në rrezik gajdja e baklamaja në faqen 14 mund të lexoni më shumë. Speciale a Luizni ja lista me 1050 tapi në qarkun e Durrësit. Pjesa e pare për fituesve është e fal 51.000 fatura lista e Shkodrës. Fituesit e parë ish pronarët 7.5 milion lek për tokat në Bregdet. Mos e jepni, parkimi me koncesion qytetarët bëjnë peticion. Flet kujdestari objektit vidhen ikonat e këmbana në kishën e Shën Vasilit në faqen 11 mund të lexoni më shumë. Dokumentet që duhen në testim, kualifikimi mësuesve më 2 mars, delu udhëzimi dhe detajet për vlerësimin. Opinioni i ditës nga Vasil Kureta, konferenca e Miniut dhe disa pikpyetje për sigurin. Tjetër opinion nga Petrit Aliti, rikonfigurimi rus i politikës greke. Kjo ishte Gazeta Shqiptare me titull kryesor të faqes së saj të parë për të kaluar në një tjetër të përditshme. Është Gazeta Shekulli. Kryeartikulli i saj ushtarakët ndryshojnë pagat. Projekt vendimi, trajtimi veçantë për disa specialitete si edhe ushtarakët e lartë. Rikthehet edhe ushqimi që e hoqi Berisha pas votës së 23 qeshorit 2013. Ndryshimet si njësohen gradat e ushtarakëve, kriteret e gradimit do të përcaktohen edhe për ushtarakët në rezervë. Hetimet e policisë, grabitja e bankës, maskat morën mbi 1 milion euro. Zbulohet shuma maramëndëse e rëmbyer nga bankat e stacionit trenit. 4 thasët me euro dhe pound do të dërgoheshin jashtë shtetit. 6 punojësit e sigurisë mohojnë se ndihmuan grabicit në faqen 10 dhe 11 mund të lexoni më shumë. Urdhëri Artan Didi anullohen lejet vjetore për policët. Atentatet, telefoni i bombës e Mirion Gjuta jashita për 2500 lek njërit nga jugu. Opinion nga Viron Bezhani, super monopoli i vend parkimeve të Tiranës. Greqi, krimi për pasion, shqiptari vret ish të dashurën greke dhe më pas veten. Lista Shijak i jepen 1050 leje legalizimi për ndërtimet pa leje. Dosja që penalizimi i kanabisit mjekësor, një lëvizje botrore, përpjekja e shumë vendeve europiane për legalizimin e drogës letë për qëllime mjekësore si edhe rasti i Francës konservatore. Protesta qytetarët kundër ndërtimeve të liqeni artificial. Të ri aktivist dhe banor të zonës u bën bashk për të thënë jo ndërtimit të 5 strukturave 17 katëshe të banimit në ndigën e liqenit me lejen e bashkisë Tiranës. Të mërkurën ata i dorësojnë kryeministrit memorandumin e firmosur nga qytetarët. Dritan Bici, nuk jam kafshat që mund të më gëlltis kushdo në faqen 7 mund të lexoni më shumë. Ishte kjo Gazeta Shekulli me titull kryesor të faqes së saj të parë për të kaluar tek Gazeta Tema. Kryeartikulli, mos dekretimi i Visargjitit, pse hesht Basha dhe Berisha, në faqen 4 dhe 5 mund të lexoni më shumë. Editoriali Temës nga Mero Baze, pse Basha po shkon drejt vetvrasjes politike, në faqen 8 për më shumë. Marcel Fürstenau, Merkel këtu, Merkel atje, Merkel kudo. Johan Bitner shkruan, perëndimi është kthyer kundër vetvetes. Basha denoncon vdekjen e minatorit dhe bën përgjegjëse qeverinë, por nuk i di as emrin viktimës në faqen 3. Ngjela Nishani kërkon të bëjë rrëmuj me emërime që nuk i ka të tijat. Prokuroria kërkon 15 ditë burg për Emirion Gjutën, nuk e tregon personin që i bleu celularin. Nuk ka më kohë për Athinën në faqen 13 lexoni më shumë. Rubrika Antena brenda familjes, Kunati sqaron fansat për aksidentin e Gretës. Ukraina, kjo është loja e Putinit në faqen 15. Ishte Gazeta Tema kjo.
Me titull kryesor të faqes së saj të parë për të kaluar në një tjetër të përditshme është Gazeta Shqip. Kryeartikulli antarët e kushtetuese s'pa imunitet. Raporti analitik për reformën në drejtësi, gjyqtarët nuk argumentojnë dot vendimet të ndërhyet në arsimim. Kërkohet edhe ulja e çështjeve në Strasburg. Qeveria kërkon ndryshimin e ligjit për të lejuar hetimet. Janë të pandëshkueshëm. Drejtoria e Plus tarifa celulare nuk po zbatohet vendimi a kepit, presim reagimin e bordit të ri në faqen 5. Kemi një problem me sigurinë kombëtare, është opinioni nga Ilir Yzeiri. Mëtej dosjet muri që ndane ndër shqiptarët nga Monika Shoshori Stafa. Pezullohen propozimet për ambasador, Ministria Jashme, procesi do të rikthehet në normalitet kur të ndryshoj qëndrim nishani. Qeveria jep 23 projekte në jug, vetëm 2 në veri, në Vlorë, fondi i jepet qarkut në faqen 5, lexoni më shumë. Aksidenti, Greta Koçi me dëmtime të rënda pas koke, hund e nofu. Tritoli Dyjavburg shitësit të celularit, Emirion Gjuta balafaqohet në polici me disa të dyshuar, nuk i njo. Golat kuqezi që të sojnë debjazin për Armenin, fundjava ka rikthyer në formë Mehën dhe Roshin. Premiera ëndrat e një vjeshte e Aleksandër Lalos nga Elona Rushiti. Këto ishin titujt kryesor të faqes së parë të gazetës Shqip, do të kalojmë me një tjetër të përditshme, është gazeta Mapo. Videoja e pa publikuar, njeriu bomb edhe pas shpërthimit tek shefi i policisë. Tritoli i dytë u vendos në hundën e policisë, kamerat e sigurisë filmuan njeriu në bombave në orën 3:40 të mëngjesit, teksa kthehej në rrugicën ku banon oficeri i policisë, edhe pse zona ishte mbushur me forca të shumta policie, pas shpërthimit në farmacinë e babait të ministrit të brendshëm. 10 minuta më pas, lagja u tronditë nga i tjetër shpërtim eksplozivi, që sipas policisë ishte lidhur me tritol zjarr përcjellës. Prokuroria kërkon 15 ditë burg për shitësin e telefonit, 4 bombat po hetohen në një dosje. Qeveria ndryshon statusin e ushtarakut, rriten pagat dhe pensionet, në faqen 5 mund të lexoni më shumë. Vdekja e minatorve, viktima e 29 në 8 vite. Debati për ambasadorin Spaho, figura e zhitit të nderon kudo në faqen 6 lexoni më shumë. Në rubrikën Oped, pse Basha nuk duhet të rikandidojë për Bashkinë e Tiranës nga ndriçim Kulla, kaskada e tranzicionit dhe sistemi shëndetësor nga Shefqet Deli Alisi, me sy mbyllur nga Edison Ypi. Zgjedhjet qeveria hap thesin për Bashkitë e Majta, mungon Tirana. Lejet, legalizimet, lista me 1050 emrat që marrin tapit në Durrës, në faqen 5. Meka biznesi shqiptar shtytës për funksionimin e bursës. Në rubrikën ngërç, racioni i radhës nga Bujar Kapexhiu është çështja e ndarjes së parave, pra financimeve për partitë nga ana e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Për të kaluar në një tjetër të përditshme, pas gazetës Mapo, është gazeta Standard, kryeartikulli Ligji i ri për plasja PDPS kur deputetët me dosje kriminale ikin nga parlamenti. Kur do nis dekriminalizimi kuvendit? Në qershor të këtij viti apo në 2017. Grabitja e katër thasve me para zbardhën ndër shtëpitë e rojeve të bankës, na drejtuan armët, nuk kemi lidhje me autorët. Ishte për ndjekurit politik lista me emrat 1000 përfituesit që marrin këstin e parë të 3 dhe të 4. Vdekja në Munell, Basha publikon SMS-n e minatorit pse tragjedia do të ndodhte. Ngjarja në Greqi, e nda ose ishte shqiptar, 30 vjeçari vret të dashurën greke dhe veten. Koment, ligj keqbërja, pasioni më i ri i Ministrisë së Arsimit nga ndriçim Mehmeti. Seria A, Milan dhe Roma zhgënjejnë, Interi triumfon ndaj Atalantës. Shpërthimet me tritol, prokuroria kërkon arrest 15 ditë për pronarin e telefonit. Kapshtic, arrestohet doganieri, lejoj futjen e gomave kontraband. Letra për priftin Franceskan, kur Frank Bardhi i drejtoj papës për gabimet e meshtarve. Të tjerë titulli, pagesa me letër kredit, kërkesa pa përgjigje, Partia Demokratike stërhiqet për canin abuzoj. Në rubrikën Mistere, liderët botërorë që kanë besuar politikën e tyre të astrologët dhe kalendari 2015 për kosmosin. Ishte gazeta Standard me titull kryesor të faqes së saj të parë, kalojmë tek një tjetër e përditshme, është gazeta Telegraf. Partia Demokratike protesta tre ditore
me 200.000 njerëz. Demokratët kanë vendosur që 25 vjetorin e rrëzimit të monumentit të diktatorit ta festojnë me një protest që do të nisë më datë 18 dhe do të finalizohet më 20 shkurt. Simbolika e rrëzimit të statujës, çadrat e fjetjes, ushqimet, veshjet, shiritat blu, banderolat kundër diktaturës dhe kuadratet sipas qarqeve. Intervist me profesor doktor Pascal Milon, që të bëhet dekriminalizimi kuvendit gjysma e deputetve aktual duhet të ikin. Marveshja majorancë opozit, testimet në administrat, 21 janari, bojkoti zgjedhjeve dhe pikpyetjet për aliancën me Partinë Socialiste në 21 qeshor, lexoni faqen 4 dhe 5 të Telegrafit. Gjykata kushtetuese, vendimi për bllokimin e lejeve të ndërtimit i palishëm, subjektet nisin pa ditë në gjykata. Flet Ylli Spahiu me hyrje në fuqi të kodit të ri rrugor dhe aplikimin elektronik do ndryshoj marja e patentave. Skandal tek Politekniku, drejtuesit e universitetit mbajnë sekret listën e falsifikuar të notave të drejtorit të gjimnazit. Politika e ditës, Ilir Meta fresh pati një merit historike për vendin. Gjulbegu Arvizu Fansi im do e vizitoje edhe në Shtetet e Bashkuara, profesor Agoneza një takim me doktor Bujar Leskaj. Tragedia kombëtare ja 40 ngjarjet kryesore të janarit 97 që ndezën zjarrin dhe kthyen Shqipërinë në hi. Sociale, dekania e mjekësisë, akuzat dhe vërteta e specializimeve. Në Elbasan, veteranët e pensionistët vuajnë për ilaçe. Gëzim prengësi, tropoja, mësuesit dhe problemet e arsimit. Në rubrikën opinion dhe komente, Obama dhe Cameron në mbrojtje të vlerave të përbashkëta nga Frank Shkreli. Testi që i nxori të palarat ministrisë nga Artur Zeneli. Kjo është Gazeta Telegraf me titull kryesor të faqes së saj të parë. Kalojmë te Gazeta 55, qeveria ha në kandar të përmbyturit është kryeartikulli i kësaj gazete. Mëtej Rama lënë në qiell të hapur banorët e lagjes kushtrimi sot dita kur vërsulen ruspat. Paralajmërohet revolt, dega e Partisë Demokratike denoncon sjelljet prej diktatorit të kryeministrit, plot kërcënime dhe fyerje ndaj vlonjatëve. Rama, 2 dele, 300 pare dhe një palm, 500 euro nga Edi Çobani është shkrimi që e gjeni në Brëndësi të 55. Replika e minatorve, qeveria e vetmja fajtore për vdekjen e minatorit ishte paralajmëruar për gjendjen. Tragedia në minierë reagon kreu i Partisë Demokratike, Basha, indiferenca qeveritare po vret në minjera. Fakti, gjimnazi i Dhaskal Todri në Elbasan duhet bëhet shembull për përdorim droge e kurse jashtë shkollore nga Dardan Tola. Mëtej analiza minatori vdekur në Puk, Erion Veliaj dhe Rama nga Besnik Terziu. Larg duart nga pranvera arabe është një shkrim nga Huffington Post. Bujar Nishani, Kroacia, shembull suksesi, modeli që Shqipëria duhet të ndjek. Kreu i shtetit shqiptar merr pjesë në ceremoninë e inaugurimit të presidentes së re të Kroacisë. Kjo është Gazeta 55 me titull kryesor të faqes së saj të parë. Kalojmë te Gazeta Integrimi. Zëvendës kryetari i LSI-s Petrit Vasili në luftën kundër krimit organizuar bien dallimet majorancë opozit. Majoranca po ecën me këmbgulje në rrugën e reformave dhe prandaj ka debat. Ministri i Integrimit për Kosova Pres, Klajda Gjosha, Integrimi Bashkimin Evropian, Shqipëria në rrugën e duhur, Kosova meriton liberalizimin e shpejt të vizave. Krye inspektori Ylli vizit në Turqi, takon homologun Ozer, Inspektoriati i Punës, marrëveshje me Agjencinë e Shëndetit dhe Sigurisë Turke. Organizata e Kombeve të Bashkuara, ndim financiare dhe me grupe ekspertësh, për mbytjet vazhdon rikuperimi dëmeve dhe kompensimit. Sot vizita zyrtare për bashkëpunimin në ndërsjellë, ministri i drejtësisë Nasip Naço, takimet në nivelit lart në Spanjë për asistencë në drejtësi. Drejtoresha e AZHR-s, Suela Popa, për mbështetjen e fermerëve, për gjatë vitit 2015 në sektorin e bujqësisë do të ketë 1.7 miliard lek subvencione. Majlind Lazimi, për 2014-ën kemi bilanc pozitiv, do të rrisim gamën e shërbimeve, intervista flet drejtori përgjithshëm i postës shqiptare. Kjo është Gazeta Integrimi me titull kryesor të faqes së saj të parë. Kalojmë tek Antikorrupsion, një organ i përjafshëm, informues. Kryebashkiaku i Lushnjës, Fatos Tushe, rrezikon burgun, është kryeartikulli i kësaj gazete, për mësim lexoni në faqen 3. Adriatik Lala bën show me transferime, por nuk merr asnjë mas penalizuese për individët e korruptuar. Editorial Gjak Marja nga Shkëlqim Kokona.
Procesi mashtrimi me arrestimin e shpëtim gjikës fshe luftën e bandave të politikës. Situata zbulohet filmimi kur por policia është e paaftë të identifikojë tritolvënsin. Aktualitet goditet baza shqiptaro-rumune e prostitucionit në Torino. Investigim mashtrimi ministri Damian Gjiknuri me çmimet energjisë elektrike. Dosier, proces verbali i gjyqit kundër Mitrush Kutelit dhe dënimi me 5 vjet burg. Analizë për kufizimi i sistemeve zgjedhore nga Oreta Saliaj. Vendimi, mashtrimi i ri i qeverisë me pronat për kompensimin fizik me tokë. Vëzhgim, sekuestrohen magazinat e Shkozetit, Shqipëria lundron mbi drogën. Kjo ishte antikorrupsion e përjafshme informative. Kalojmë te gazetat sportive. Sport Express me kryeartikullin e saj, Partizani jashtë loje, është kryeartikulli i kësaj gazete. Dushku Kukësi se ka pasur kur rival Partizanin, të kuqt nuk shkuan asnjëherë në port. Mbrojtësi Lezhian është i bindur të fitimi titullit, ja dolëm edhe në Korçë. Mëtej prapa skenat, mi gjenë Basha takim sekret me Grasshopper, jo ofertës zviceriane. Vllaznia kriza thellohet, por stafi teknik nuk do të preket. Humbja në Vlorë rëndoi situatën, por bordi drejtues rikonfirmon trajnerin Rajneri. Partizani mbrojtja e Sulmi lan në Balt të kuqt. Flamurtarja Bilalia ishte larg, do ta kapim Europën. Legionarët nga Roshit e Meha, goli flet Shqip në Gjermani. Empoli, Parma dhe Cezena e djela për të mos harruar, Seria A barazojnë Milan, Roma dhe Juventus. Spajnë, tripleta e Mesit i dhuron Enriques rekordin e Pepit. Çështja Angeloti skapet me tifozët të drejta vërshëllimat. Kupa FA, Dopio Giru, Arsenali kalon në fazën çerekfinale. Gjermani, Robben, Mourinho smëdonte se isha i dëmtuar. Të ishin titujt kryesor të faqes së parë të gazetës Sport Express. Për të kaluar të gazeta Gol, gol a la Ronaldo, Paderborn i falet perles të Alban Mehës, shqiptari bën sërish një nga mrekullitë e tij duke shënuar një gol të pabesueshëm për t'i dhënë 3 pikët skuadrës. Në faqen 2 mund të lexoni më shumë. Fytyrat e reja sërish protagonist në Super League, në faqen 2, Seria Roma harron fitoren, bindin Interi e Lazio. Shqiptari e pasist, hysaj vendimtar në golin e barazimit, Empoli i merr një pik Milanit. Odise Roshi tjetër gol me pesh për Frankfurtin, me sfushori shqiptari dha fitore ekipit të tij në transfert me Leipzigun. Në Mercato, Torino sfid Atalantës për shërbimet e Abrashit. Ishte gazeta Gol kjo me titull kryesor të faqes së saj të parë. Kalojmë të gazeta Sport Plus, Ylli Sheu, Partizani e humbi kampionatin, në faqen 5 mund të lexoni më shumë. Intervista ekskluzive Fletxhanit e Bjazit, dëmtimi i Salihit, asgjë shqetësuese. Mëtej legionarët Alban Meha, gol si Cristiano Ronaldo, në faqen 19 lexoni më shumë. Veri lindorët Kuksi mendon kupën jo për Skënderbeu. Bardhë dhe Blut Bakaj sfidon Peçin në krye se jemi Tirana. Të tjera shkrime, magjistari Odise Roshi hipnotizon portierin. Lajme nga vendi, s'ka preme për flamurtarin, kupa e shpërblen atë. Rajneri çështje në Shkodër, të ik apo të qëndroj. Teuta ndjen presionin dhe rrezikun e mbijetesës. Nga sporti huaj, Itali, shaq Inter i shpërthen, hysaj ndal Milanin, ngec Juventusi. Spanjë, Barcelona e njëjta muzikë, Neymar, Messi, Luis Suarez. Anglia, Arsenali kualifikohet, vazhdo ëndra e Bradfordit. Franc, Ibrahimovic, tatuazhe, kundëruris në botë. Kjo ishte gazeta Sport Plus, me cilën kemi përfunduar pasqyrën e shtypit të ditës.